Mirëmbrëma, miq të dashur të televizionit Duka Gjeni. Sot, komuniteti musliman në mbar botën feston festën e Fitr Bajramit si dy prej festave më të rëndësishme në fen islame. Nga prirësit fetar është bërë thirje për paqe, solidaritet dhe unitet në mes veti. Shohim story dhe kthehem pastaj në studio. Pas agjërimit, sakrificës, mëshirës, lutjes dhe adhurimit tek Zoti në muajin e madhërisëm të Ramazanit, kremtohet dita e Fitr Bajramit. Fitr Bajrami është festa që la bëhet pas mbarimit të muajit e Ramazanit. Emri Fitr Bajram vjen nga ajo se muslimanët para ditës së Bajramit shpërndajnë lëmosh, solidarizohen me të varfrit, kështu për ta festuar së bashku këtë fest. Kjo fest manifestohet duke falur namazin e Bajramit në xhami, pastaj me vizita tek të afërmit. Kjo ishte storia pra që flet për temën e misionit të sotëm, prajmi në festën e Fitr Bajramit. Do t'ju dëshiroj mirëseardhje, po ashtu edhe t'ju uroj festën e Fitr Bajramit, mysafirëve, panelisteve të rregull, profesorit Mustafa Bajrami, si dhe studiusit të konspiracioneve Arjan Islamiku. Përshëndetje, mirëseardhët, urime. Edhe shikuzve tonë, sigurisht. Falimderit urime edhe juve dhe shikuzve, edhe po i bashkangjitë burimet. Me që është fest, pra, dhe po festohet në forma të ndryshme, profesor, dhe nuk është, besoj që në asnjë vend në botë nuk festohet njësoj, por në Kosovë, pra tek shqiptarët, kemi pas një lloj tradite që është përcjellur brez pas brezi, por që kohën e fundit pra ka filluar të ndryshoj. Pra në të kaluarën, festa e Bajramit, Fitr Bajramit apo Kurban Bajramit, është festuar duke bërë vizita tek familjarët. Pastaj ka qenë edhe vizita në Vareza, por që sot të rinjët kryesisht i gjejmë në Bregdet. Si e spjegoni pra si teolog këtë? Ka ndoshta ndonjë rregull se si duhet të pritet Bajrami apo thjesht është festë dhe gjithkusht le ta festojnë në formën dhe mënyrën e vet? Fitr Bajrami është një prej dy festave kryesore në Islam. Quhet Fitr Bajram për shkak se vije më njëherë pas Ramazanit, paguhen fitrat për skamnorët, për të nevojshmit, janë 8 kategori të cilve mund t'ju jepen fitrat. E ka një karakter festiv natyrisht, dhe është fest pas fitores së madhe që e korë njeriu mbi dominancën e deri atëhershme të para Ramazanit, mbi dominancën e materjes mbi shpirtin njerëzor. Përgjatë muajit të Ramazanit, ajo që është kryesorja si e arritur e besimtarit është fitorja e anës së shpirtit, e anës shpirtrore, e anës humane mbi atë që quhet vetëm materialistike. Mbase, kjo fitore islamikisht lexohet si quarje për para në mënyrë paralele të anës shpirtrore dhe të njeriut. Pra, në përmes humanitetit të treguar përgjatë agjerimet, humanitetit, solidaritetit ndër besimtarët të treguar në përmes ftesave në iftare dhe të gjitha këto, në fund e gjithë kjo përpjekje e njeriut për të rivendosur sërish në binaret e njerëzores, në binaret human, festohet 3 dit pas Ramazanit e që quhet festa e Fitr Bajramit. Me që ju e përmendet se të rinjt për para kështu e të rinjt tani po gjinden edhe në për poshime gjatë kohës së Bajramit, natyrisht në për kohë të ndryshme, mënyra e festimit të Bajramit ka ndryshuar, mbase festimi i Bajramit ndryshon theksueshëm prej një kombi në kombi tjetër. Unë, për të mos e zgjatur dhe për të mos e marë gjithë kohën këto, do të kisha dëshiruar në pjesën e dytë të quaj të fjalësime të preku një moment te për prekës, te për që do një trajtim serios dhe ajo ka të bëj me thesarin kulturor,
shekullor tonin, i cili është atakuar nga dyon dhe janë atakuar natyrisht edhe simbolet kulturore, fetare, islamit të popullit shqiptar. Pa. Flasim pak me Arianitin. Arianit, keni këtu diçka nga pjesa e konspiracioneve, apo jo? Hey, sonte kemi fest, fest konspiracionesh. Si e festoni jo Bajramin? Pytje shumë interesante. Para prakisht kisha dasht të mja... Sefte shkan të gjyshja, shoqja i thet hajde... Para prakisht kisha dasht mja bo një surpriz, mja tregu datën e faljes në namazit të Bajramit për herë të parë në Kosovë në shesh të hapur. Oshtë bo në Gjilan me 8 kush 2013, pikrisht në kohën kur... Profesori ka qenë kryetari Bashkisë Islame. Organizimin e ka bo Bashkia Islame në krye me profesorin në fjalë dhe diku kanë qenë spontanisht mrena 3-4 dite kjo organizim është bo, kur se haroj, diku në bin 20.000 vetë kanë qenë në shesh. Mrekulia e kësaj pamje në sheshin e Gjilanit është që edhe për kundër që janë falur edhe në pjesë të barit. Një praktik për herë parë një historinë e Kosovës. Në pjesë të gjelbruara, ku kam pasë edhe lullet të mpjellura. Zë e krenarë nuk beson. As një gjeth, as një lullet e thyrë. Nuk është dëmto, pa. Edhe as një flet, as një letër me mbeturin me mbet aty fare. Ka qenë njërë impozante sa që, në atë kohë këfori Amerikan, LMT-ja, Amerikane, pas kryrës e këtë ceremonis, e kishin ceksi si rast në një takim. Masim livdove mua, se kjo praktikë është bo për herë të parë, atëherë one shikusit i bëj me dje se propozusi i këti projekti këtë qenë jo. Nësër mos bjenë si, nështëta... Ja, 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 nuk... Unë e falenderoj edhe fotofarin për fotografi që në i ka siel... Po, është ndërë për mua të kënë këtë. Edhe bile, atër isha i dyshemt se si do të mund të organizohet që të mbyllen të gjitha gjamit e komunës e Gjilanit, edhe nga fshatra të vinë këto, dhe vërtet një 15.000-20.000 vetë kanë qenë në shesh, dhe atëherë e kam përdorër një fjali që instinktivisht më erdi ashtu nga pamja që e kisha përpare dhe thash në jetën time kur nuk jam gjindur para një tur me kaqë të madhe të njerëzve të cilët busqeshur me gzim që i arritëm ta bëjmë një manifestim të papar deri atër e deri mësat më pastaj. E pas kësaj, kjo është pjesa thasht ma interesantë, pas kësaj ata që kanë shku në fshatra, pra që kanë alë nga fshatrat, kanë shku me bo Bajram, kanë tradita tjera, nana mora, fshatrat kanë tradita tjera. Dalon nga qytete? Po. Pse, qëfar dalon? Se zhembul në qytet na, pridërve ton, gjysheve, gjyshërve, hallave, tezeve, dajve, nëse jënë qytetar, nëse jënë katunar si dajte me, jo, shkojmë javëmarim dorën. Për Bajram? Për Bajram. Kjo është tradit. Pas në ndëgju, po. Po, dhe në qytete të Kosovës, në qytete të Kosovës, tek qytetartë, kjo është tradit. Në fshatra... Jo, jo, në pej, për shambull, kjo nuk është tradit me javëmarë dorën për Bajram. Për besë në Prizren, në Prishtin, të qytetarët e vjetër Gjilan, në pjesë tjera, po, edhe Mitrovica, në Vushtri, pro, kjo është tradit e qytetit. Edhe në atë moment... Tradit e qytetit me periardit e turke, nga kultura, po. Nga perandëria së mëne kam vetë. Edhe në atë momente, më të vjetrit, kur të vinë të rindë, mi a marë dorën, e mi a bo për hajë Bajramin, ne më të vjetër që jemi, kur të vinë të rritë e na ju japim pare. I gëzoj me pare, mini nështë një euro, dy euro, 5 euro. E në fshat, në fshatra kjo nësë ndodhë.
Kjo s'ndodh, kjo praktik me ju dhonë fëmijëve pare, jo. Si festohet unë e pidajve me kur një centi se kom po. Si festohet në shatra, Alena? S'kom pas lezet me shku me, me bo bajram të dajt. Po, po. S'ka pas si kur fa lezet. Si festohet kjo në, në fshatra? Fshatra është shkot bot bajram, vizita afërme. Po, po. Po është një praktik e përbashkët në qytetë dhe në fshatra që ditën e partë bajramit me shkuj dalim prej shpisë, shkojnë mahal, shpium akrebat, te, te fshind, shpium shpi, bojnë bajram, disa gratë dhe nuset presin shpi, presin mësafir. Pra, me shkujt dalin e bo bajram. Po. Është e njëjta. Profesor, është bërë pra, ndërsta të rindë, po shkojnë drejt një drejtimi pak më ndryshe. Pra, po me dhe fotografin që në ditën e bajramit një numër shumë i madh i qytetarëve kanë ardhur për të falur namazin e bajramit dhe pas asaj vazhdojnë jetën e tyre pra jo konform rregullave të islamit. Si e shihni ju këtë fenomen? Unë çështjen duhet ta prekim nga një që ndërlidhet me pyetjen tuaj, po nga një perspektivë që mua më djeg fort. Disa herë e kemi përmendur atë që quhet kulturë dhe që quhet qytetërim. Kultura shqiptare është e atakuar të mërësisht nga dy fraksione të quaj, nga dy kënde, nga dy grupe njerëzish, nga dy mendësi të cilat e kanë dëmtuar në mos të madhe. Nga njëra anë, kultura shqiptare, thesari kulturor, burimor shqiptar, është atakuar nga ata të cilat quhen modernist, me ide moderniste, në emën të modernizmit dhe duke qenë ignorant të tillë, mundohen ta lëkundin nga vendi çdo gjë që është burimore, duke u thirrur, gjithnjë po them, në emën të modernizmit se ne kështu mund të ecim drejt kulturës perëndimore. E si shpjegon pra këtë? Feja islame. Më lejo, të lutem, se është e konsideroj mjaft të rëndësishme. Pra, është sulmuar në emën të modernizmit, të hedhet matan aje shka është burimore, elementet kryesore që e përbëjnë kulturën shqiptare, duke nisur nga festimi i bajrameve, i pashkëve, ushqimi, veshja, darsmat, të pamet, të shkuarat, të gjitha këto, kuzhina, të gjitha këto janë ato që e bëjnë kulturën. Dhe nga modernistët, nga laikët, në emën të modernizmit lëkundet në themel kultura shqiptare që do të del dhe të ngritet shoqëria jonë në mbrojtje të asaj shka është burimore. Në anën tjetër, ne nuk kemi problem vetëm me laikët modernist, në anën tjetër, ajo që quhet kulturë burimore e islame tek ne, është atakuar po aq, nëse jo ma shumë, sa nga laikët. Çka dua të them? Në të gjitha poret ku kanë mujt të fusin hundët për të ndryshuar, për të bankrotuar, për të fshirë nga kujtesa jonë shqiptare, ajo që ka qenë islame borimore, kanë vepruar. Duke e sulmuar kulturën tonë, në emën të falco, me njetët e këqia, me njetët gjallëzore. Profesor, si spjegoni pra që në mos të madhe është kjo tek të rrit, pra e argjërojnë Ramazanin, e falin Bajramin, pastaj pas dite vazhdojnë pra me gjithë shka si shka qenë për para. Me besim po flasë këto, na namorav kjo nuk është traditë. Ndo është ta ka dugajini, ka peja po? Jo, është edhe në Prishtin, pra ki. Ka, ka lutë. Prishtina është ardha cak. Prishtina ne kemi shumicën me të ardhë. Nuk do me thonë bërë ardha cak. Përpjekja. Jo, bërë arjanet, po është qështje, për shambull, që bëdhët profesori e modernitetit ose e një islami bashkohor. Ska islami bashkohor për hajë bajramin, që mi a bo ati? Mirde, a e bëm për hajë bajramin, pastaj në mbramje del në diskotekë.
A, po kupton. Ani në den diskotek. Po. E po, kjo pra. Shiqo, dinamika, e, topo, dinamika topo. Te kove natyrisht ndikon për ajo çka unë. Jo për ndeti, jo, po, po. Ajo, për shembull vazhdon të pi alkool. Po. Ajo çka deshta më thon unë. Feston bajramin me alkool. Sa e kanë dëmtuar kulturën burimore tonë, ata të cilët thirrën në emër të modernitetit, po aq, nëse jo më shumë e kanë dëmtuar kulturën tonë popullore. Komtare, islame dhe ata të cilët thirën në emër të pastrimit të islamit nga bidatet. Imaginoni, ja, si është veprue, njërë kaq perfide, duke e atakuar me vludin, kjo po du me ndërlidh me bajramin, me adetet tona, duke e atakuar me vludin, se kinëse është bidat, se kinëse është mekro, a me vludi është një poezi, një ilahi, në të cilën përmendet islami, Allahu, Kurani, pejgamberi, dhe që është përkthyer nga Tahir Popova, i lindë në vitin 1856, nga një poet që ka bërë bujt të madhe në Stambolin atëhershëm, e ka krye rushdie në vushtëri, pastaj Universitetin Sulejmanie në Stambol, dhe kënjeri e inkorporon brenda kulturës islame me vludin, të cilin më pastaj në emën të ilahive, apo mbrojtjes e islamit nga bidatet. Se po ankohesh? Ankohem, sepse njerëzit nuk janë... A mund të mi spjegu? Sepse njerëzit... A mund të mi spjegu edhe këtë qështjen e asinave, pra, apo këndimin për shpirtat e të vdekurve. Qfar është kjo? Pra, kjo ka qenë më shumë ka juare. Edhe kjo, në emën të mbrojtjes e islamit nga bidatet kinse, nuk bënd të këndohet jasin, nuk bënd të këndohet hatme, nuk bënd, kjo është me kru, kjo është me kru. Në fakt, është përpjekje perfide e krasitje se kulturës shqiptare islame. Gjveshje. E qëka një jasina? Jasin është një sure, një kapitull, një sure, një sure në Kur'an, një sure e veçuar nga sure tjera, me disa karakteristika, tit e cila sure, po e ledzove për të vdekurit dhe për të gjallin, bashkan gjitur me duat që i bëhen Allahu Gjelleshanhu për mëshirë ndaj të vdekurit dhe të gjallit, i bëhet hajër. Në fakt, e duaja e besimtarit. Pra, kjo egziston Kurant. Egziston, natyrisht. Nuk është bidat. Natyrisht se nuk është bidat jasinit. Bidat i thojnë ledzimi jasinit për të vdekura për të gjallë. Një i sigur të thuhet, nuk bën me ledzu Elhamin, apo suret ul Bekare, apo një suret tjetër për të gjallë edhe për të vdekur. Thjesht, injerans klasike, duke mos e kuptuar peshen e elementeve që e themelojnë kulturën tonë, që të në bënd të ndryshëm nga pakistanezet, nga arabët, nga të tjiret. Profesori, duke dasht me kalzu modest në gjuhën akademike, po mundot me thonë këto që po du me thonë në shkurt edhe shqip. Duke dasht ky islam radikal, ky vehabizëm, i cili ka ardhë pas 9 vjetave në trojet e Balkanit. Nuk ka qenë ma hiret. Duke dasht me në thonë që Hoxha nuk bon me u ullë në një piesë matë ngritun se gjemati. Imagina. Ja kanë hek Hoxhës atë piesën e ngritun pe drasës që kanë maru. Po, të mihrabe. Një tradit e gjamive tonë. Me qenë Hoxha pak ma nalë 10 cm mi pa gjematin. Jo, largonë ato. Po, në vend të saj, ja kanë pru Hoxhës një karikë edhe një shankeric. Do shtë atë të sjëkon pjesë. Profesor, pse pra... Derisa, me vludin, që është këndu në për shpia, për hajrime, për gjana, kjo nuk bënë. Kjo nuk bënë se sështë e islamit, kjo. Derisa, ilahit tashtë po bëjkan. Apo, profesor? Profesor, pse janë marë pare për me këdu jasina? Nuk janë marë pare, po janë dhëmë pare. Po dhe janë dhëmë, po i kanë marë pare. Po në emën në emën për një falendim. Jo, po dhe pa pares besoj asë që i ka këndu. Jo, po unë më stëmë për ditë. Shumë herë. Po duhe e kujtoj gjyshen, e kujtoj babgjyshin, e kujtoj një familjar. Edhe ullem me dëshirë, komunikoj me Allahun dhe në fundë thëmë, o Allah, bëne makfire, ndihmoje,
është robi yti, jemi të gavushëm të gjithë, ke mëshirë ndaj të vdekurve dhe të gjallëve. Çta keqe bre ka këtu me eknu njesin, çta keqe ka me uknu e me vludi. Krahas asaj, unë nuk jam kundër këndimit të ilahive, janë, e kanë një melas shumë të mirë. Por, çfarë dallimi, unë do të bëj pyetje këto shikuesve tanë, shqiptare, çfarë dallimi ka nga një njeri sot që e shkruan një ilahi për 200-300 euro, i jashet ilahistit, çfarë dallimi ka kjo, çfarë vlere ka më shumë kjo ilahi, kjo poezi nga ajo që është në Mevlut. Dallimi është vetëm personi ose autori i ilahive. Fjala ilahi. Po dhe me vlyti këndohet me pare. Fjala ilahi. Fjala ilahi dënë të thëtë poezi në të cilën glorifikohet Allahu dhe ajo. Nuk është punë, po, nuk është punë vetëm të Mevludit, në vetëm një shembull e përmenda. Edhe shumë senet e tjera, rrëth Bajramit, rrëth Gjamive, rrëth Tespehve, imagina, thot, Tespit janë me kru edhe bidat, ndërsa në Gjamije më në tanë kohën celularin qelë. Celularin nuk është bidat. Dersa tespi me thonë la ilahe illallah, la ilahe illallah, është bidat ose ata. Unë bëj apel tek elita intelektuale, shqiptare, laike dhe fetare, që të kenë kujdes dhe përkushtim me gjelozi në ruajtjen e çdo elementi të kulturës sonë burimore. Profesor, faleminderit shumë për kohën që keni gjetur të jeni edhe sonte të pjesë e këtij emisioni. Kështu dhe shfrytëzojmë rastin që gjithë shikuesve të Besimit Islam të urojmë edhe njëherë festën e Fitr Bajramit me urimet më të mira për paqe dhe dashuri mes veti. Do të takohemi nesër mbrëma me emisionin komplet me një temë tjetër nga konspiracioni. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.